Mirë nëgjesi shikus të klenë Kosovës dhe të intervistës sytë shtatë, sot për intervistë më nëgjesi të kam tëftuar, zëvën zdrejtoj në përgjithë shumë të shërbimit korektuës të Kosovës, zotin Rasim Selmani. Zotin Selmani, mirë nëgjesi. Mirë nëgjesi, falim për ftesë. Qështë njësë një ditë e juja, zotin Selmani? Po, një ditë në shërbim korektuës po flas, për flasë në përgjithësi, njësë me zgjimin e hershëm, edhe përgaditjen p të më tonë, që qojmë ato dukurit që ka ndohet më brenda 24 orëshit, sepse ne pranojmë gjdo me nxes një raport 24 orësh për nxarjet që ka ndohet në shërbim korektus dhe meremi me qështjet ditore dhe problematike në shërbimin korektus të Kosovës. A është profesion sfidus? Po, është sfid, normalisht sistemet korektusë janë sfid në gjithë botën, edhe tek ne, mirë po profesionin nëse e danë, dhe thonë, është, është shumë e letë ta përbalësh. Ka sfida gjatë rukëtimit ti, unë po bëjnë 19 vite në sistemin korektus dhe normalisht që ka pasë dhe sfida dhe ka gjithë një, mirë po angazhimi edhe puna e përbasht me bashkëpuntoret në ka bo që, dhe thonë, ne ti përbalojmë sfida cilat në dalin për para gjithë dhe ditë. Futëm në temë do të të që e kemë situatën të kë shërbimet korektuese në përgjithësi të e di që po për përbalimi me një pandemi e cila nga ka sjell të lashe edhe një jetën personale lemon në institucionet. Po, edhe në sistemin korektus, kjo pandemi normalisht që ka pas problematikën e vetë, edhe ne jemi mundu me gjithë kusht të Respektojmë masat cilat jë ndërmar nga qeveria, nga Ministria Shëndetsisë, një kosisht kemi ndërmar shumë masa me qëllim që ta mbrojmë jetën e banorëve ose bulgosurve që ne imbajmë në institucionet korektuse, një kosisht stafit edhe familjeve tyre. Ne kemi ndërmar masa që është nga 13 marsi, këto masa kanë qenë, dëmë thonë, me ndalimin e vizitave dhe me ndalimin e vikendeve jashtë institucioneve, mas nej kemi vazhdu me i liru disa masa në qërshor, prap kemi ndërmor masa në kufizuse, i kemi liru në shtator, dhe tani prap para dy avësh kemi mor masa treja shtesë që i parandalojnë hyrjet në institucione korektuset të vizitorve, po edhe daljet për institucione prej të burgosur me përja shtem uh, gjukimet cilat dhe thonë vazhdojnë gjithdo det. A kemi donat sakta deri me tani sa të infektuar i kemi pasur? Uh, deri me tash nga marsi deri me tani ne kemi 12 uh, infektuar të burgosur të cilet uh, dhe thonë tre prej tyre tani janë pozitiv dhe janë duke u trajtu ndërsa të tjeret e kanë kalu gjitha fazat pa ndonjë problem, dërsa kemi rrëth 70 staf të cilet gjatë kësaj periude kanë qenë të prejkur nga pandemija, por fatë mirësështë e kanë kalu pas një problem të madhë, të themi, dhe nuk kemi pas raste me fatalitet që kanë përfundu me vdekë. Kërë jemi të këtë dhe masët që keni marë, për shamull të është atë të burgosur, që kanë kontaktin me familjen në dhe ta fërë? Ne kemi mundësut një të në kohë që atë të kënë qasje në sistemin Skype, për mes Skype-it, i bëjnë vizitat dhe komunikojnë në vazhdimësi me familjarët e tyre. Po ashtu kemi leju që të kemë telefonata të shpeshta me familjarët e tyre, në mënyrë që ata të mos kënë shkëputje nga familja dhe tjendë njëftumë gjithë një qëfar përndodhë i ashtë, po dhe familjarët tjenë të njoftumë për dëvurgosërit. A ka kapacitetet mjoftushme Kosova saj për shërbimeve, shërbimit korektuës, dhe të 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 Këto 10 vitet e fundit kemi ndërtu disa institucione të reja dhe nuk kemi nevoj për kapacitetet të reja korektuse, sepse kemi vende të lira mjaftë dhe ato po menagjohen në mënyrën e duhur. Gjatë kësoj pandemija, ka ra numri rastëve, do të tëtë që ka në ardhur të burgosur tri? Kemi pas, të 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 kemi pas një ramje, ka pas dikur rrëth 250 burgosur cilët janë liruën në procedura qoftë lirim me kush, qoftë janë liru, e kanë kryu dënimin, dhe më thonë, ka pas një ramje të numrit vulgosurë në përgjithsi në sistemin korektusës të Kosovës. Që është sfit sot për shërbimin korektusë dhe për ju si si menatë? Po, me qenë se përflasim për pandemin, sfit mbetën, dhe thonë, një pjesë stafit që është moshë shtyrë, dhe më thonë, kanë kalu 55-60 vite, dhe më, normalisht ata kanë vështërësit e tyre tash në në kryerjen e detyrave të punës për shkak për shkak të moshës, po dhe për shkak të smundjeve që një pjesë e tyre, do të thonë, janë të prekur me smundje të ndryshme, për të cilat ne kemi kemi marr hapa dhe kemi liruar nga detyra, po sfid jashtëzakonisht e madhe paraqitet të burgosurit me probleme mendore, me probleme psiqike, të cilët kërkojnë një trajtim të veçantë kërkojnë një trajtim uh, uh, mund të them mjekësor, psikologjik prej uh, akterve të ndryshëm e krysisht prej sistemit të uh, në Kosovë. Dhe më tonë, kjo është një ndër sfidat që balafaqot. Zotë i Selmani, që e kemë sigurin në burgjën në uh, Kosovë? Siguria në përgjithësi mund të them se është e knaqme, edhe pse siguri, dhe për siguri nuk është mjaftë asë njëherë, gjithëherë në tentojmë edhe punojmë që të bojmë ma shumë, po në përgjësi e kemi një sigurit knaqme, nuk kemi problemet më dha në aspektin e sigurisë, mund të them që jemi jash zakonisht mirë në këtë aspekt, kemi institucionin e sigurisë të lartë në, në podujev, që ofra një siguri maksimale, kemi Mitrovicën, që punon, më thonë, është një institucion mjaft kredibilë, Uh, Dubrava, po edhe institucionet tjera cilat ofrojnë siguri për uh, të burgosurit cilë të parasjesin rëzik për sigurin. Diri ku keni mujtë ka rastet jo shumë të mdha, po kemi përshama rastet kontrabandës, zakonisht kush këto i shkakton ma shumë? Po, uh, sistemet korektusën përgjësi njën që, në më thonë, uh, ka mjetet ndaluar atë cilet burgosurit në format ndryshme të ndojnë të i kenë në posedim. Ne kemi ndërmarë hapa në këtë drejtim edhe në ndërshkimin e stafit aty ku ka pas shkelin nga unë tyre, në masat disiplinore në dajtë burgosurve, po ka dhe plot raste mund të them vetëm këtë vetë ne kemi mbi 20 rastet të parandalimit të futjes gjerave të palejuara në institucionet korektuse nga ona e vizitorve apo njerëzve që tentojnë të hynë një institucionet korektuse. Në të rastë, për shemëll, që është intervenohet bëhet bastisje, apo në qëfar forme? Por në kemi kontrolin në hyrje për se cilin përsan që hynë një institucionet korektuse, përfshi vizitorët, stafin, po edhe vetë menagementin, që se cili në një kontroli e, në hyrje të institucionet korektuse dhe aty edhe thonë, mund të parandalohen Plasim pak për Burgun e Sigurijis të Lartë. Qështë e kemë situatën atje, ka pas shumë zëra, shumë fjallë për të qështë që ndrënë sot situatët të Burgun? Situatët në institucionin në Burgun e Sigurijis të Lartë është jarëzakonisht të knaqme. Madja, është modeli mirë i një burgu që ofërënë siguri maksimale për të burgoson, menazgjohet jarëzakonisht mirë, ka një një rend, një qëtësi, një regull, një pastërti i tjerë zahënshme që, dhe më thonë, rralë herë është institucionet, dhe më thonë, shtetërore, e që neve në bëndë të ndihemi mirë dhe të, të vazhdojmë me punë të mirë edhe një institucionet tjera, sepse ideja dhe qëlimi ju në nështë që të kryojmë institucionet kredibile. Kjo, dhe më thonë, është vlerësu edhe prej faktorve mbikëshërës edhe ndërkomtare dhe vendore, sepse shërbimi korektus është një prej institucionëve, nështë ta që mbikëshyret prej dhjetra organizata vendore, po edhe ndërkomtare. Kemi pasur shumë ankesa për shumë, për shkeljet drejtav të burgosurve. Sa për respektuon të drejta tyra? Po në përgjësi, mund të them që respektuon njerëzakoni shumë e drejta e të burgosurit për tu ankuu fakti që ata bëjnë ankes, të më thonë, neve kemi një sistem të ankesa që funksionon një mirë, dhe që se cilë ankes të burgosurit mund të adresuat jo vetëm të shërbimi korektus, po dhe të institucionet tjera mbikëshyrës e që e mbikëshyrin sistemin korektus dhe merë një përgjigje caktuar. Aty ku ka shkelje, ku ka element të ndonjë shkelje, neve ndërmarim masat e përcaktuara me leqë. Kretë për fund, a do të ketë uh, shtim të numëri 3 të, të gardianve? Po, ne kemi shpresu, ne kemi pas planet tona që këtë vetë të, të marim staf 3, të rekrutojmë staf tri, uh, sepse shërbimi korektus ka nevoj të ripër tri stafin, uh, Mirë po me qenë se është kohë pandemi dhe shkurtimet bugjetore kanë qenë, më thonë, jo vetëm të kënebë, po edhe në institucionet tjera, presim që vitin ashëm, ndoshtë ta pa tjetër të kemi një generat të rejë. Dhe dhe Selmoni është të knaci që është sëtë pjesë e intervjistës i shto. Falim deri shumë dhe jimë. Falim deri nga ju. Ate, shikus të klanë Kosovës, ndoshtë që të prakështu bashkë intervjistën me zëvëndës drejtore në përgjithë shumë të shërbimit korektus të Kosovës, Zotin Rasim Selmoni.